Uktorunu Turhan Afrik'in devam ettiği Satyen Mışun Kreya Bizi bana bir güzel Mışun Ves bir proyekti tüm esir Promo ve oturduk ne Ay Örgün Baba oturduk Uri me fillimesh E vërtet, sot një javë, fix, falimderit shumë. Fix, sot një javë. Falimderit. Urime, ti jetë me shëndet, ti jetë gjatë dhe ti ju ka si të kësë. Të lëmë goja. Hajde lëmë. Nuk. Ka njerë kur del visori, haron me dhejzë mikrofonit. Jo, dhejzë është, por... Dhejzë, po bateria në shte. Ndë një... O, është të keqë tash? Ha? A i nga në rrëllë, a i një dy test, proba. Test, një dy test. Grortin e rrumë është bu prënd. Gendionin, po. Gendionin, edhe kuna ka prukë qëkullodin për ndryshë. E zë zbërë e glopë, unë e hotë. Je, me marru në e koha dhe për e shpërdoj krejtë, dyshtë që... Veq Arianit më si jepë, kjerë më s'ka përë. Qa e më rëndësi, Arianit më si jepë. Ishalla me jetë gjatë dhe gjutër, ishalla gjithë mund për të mira, unë e di që keni pritë me gëzem. Normal, kur së pratë me gëzem. A pekle me të plejtë? Halon s'pital është kur djen të akëshyri. Së da dje, kur? Jo, sëtë një avë ka lindë, por ka lindë pak para kohë, edhe kismet nesër, po shpresojmë, na vjen shpi. Shumë, s'pa se bom pëlqen si gjerë. Ajde, ishalla me këtë mira. Qa, di qa, unë e qeni... A, bullë është të lemu? Qe që, ju bika një, e qeni qëta që? Të qeni që të edhe pra. Oke, mirë, ndërkohë na po e vazhdojmë pjesën e promovimet. Kje cilë një projekt. A, cila? Mësë nëjke për gjysën. Qa, shtot është modeli, modeli është qa shtot. Lëbë, kësirë më s'naj ka pru gjysën. Kësirë a fati kësirë. Gjëtë janë, kësirë një projekt të ri është Balot, cëndë do të promovash sot këtu të këmë një kafe me Lëbën. Pak më saksisht me kënë këtë bashkëpunu për këtë projekt, qëka kësirë më saksisht? Po, është një tekst i Albion Magjirit, muzika dhe orkestrimi nga Ardian Kastrati në Macedoni. është një këngë që kam kërku atë stil vetë, më Zgjede se kështë shumë lojë. Do të mi zgjede 2-3 lojë, më do. Ka të copa, një amër burë. Një për vete, një për mas dite, një për para dite. Mirë. Edhe ku metëm. Metëm të projekte, tekstin të Ardiani e ka shunu? Albion Magjiri ka për tekstin, Ardian Kastrati do të thotë orkestrimin edhe muziken. Edhe videoklipin e ka bo Book Video është nga Gjilani. Që përpunoj shumë mirë, unë mëndoj që ka dal një klip i mirë, por unë gjithmonë me tepër i kushtirën si këngës, kam qef kënga të del ashtut perfect edhe mos të ketë asë një gabim. Mirë po, kësa i radhe edhe klipi ka një story të veçantë, kur ta shohim asaj, keni mi pa që ka një story të veçantë. Mirë, të ashtë pjesa që i kjepë mas shumë të rëndësi në këtë projekt. Po. Ajo që te ke vequ edhe ke doshtë mu vequ si projekt të aman kur të nëzirë. Po, ka një titullu interesant që së shpërdur asë njëherë, Sundimtare Dashërisë. Të thotë, vajza që... Të aman si në film në seriale. Original, Sultani. Të këtë Sultani. është fjallë që nuk u përdur asë njëherë në përkongë edhe ashtu të ka... i ka ardhë një ideja Albionit. Ndërko, atë titullë, Sundimtare Dashërisë, ishte ideja ime që ta bëj një liber, do të thotë, në këtë këngë, në klip, shijet një liber që në fakt nuk eksiston, mirë po e kemi bërë vështë kopërtinë nësa për klipin, edhe Sundimtare Dashërisë. Une hinë libari edhe blejat liber, ndërko ja dërgoj vajzës me post, edhe ja merë libri në fund edhe e shet që është Sundimtare Dashërisë, që ka sundu dashërinë gjatë për ju dhe sa kanë qenë bashkë. Mirë shumë. Unë kisha doshë në të momente me po edhe videoklipin bashkë me ata që përna shojnë, për mes ekranit të televizionit në stëne, dhe të këthejemi të bashkë pisetojmë pak më tepër rrëtë këti projekte. Sundimtare dashuris, ti e robi zëmërësime, i lunë të uris. Atë mërko, kjoj libri Sundimtare dashurisa jo? Jo, s'ka marrë ko dhe aqë. E letë mi kamufluat. A e ki shumë qujtë për ta bëjë një pytje tash nështë ka lidhe dhe me klipin, mas edhe me emri është vetë Sundimtare Dashurisa. Me ndonë që femrat janë Sundimtare që Dashurisa po me shkujtë në këtë botë?
përgjithësi. Për janë 90% po. Për janë 90% po, kështu që... Për fat keq, për fat keq. Mirë, okej. Kush është sundimtari i dashurisit? Tash ka edhe një sundimtar i vogël. Sundimtar i vogël. Njëhem juve. Gjithmonë do të jenë të dytë. Gjithmonë do të jetë të dytë. Gjithmonë. Me kismet. Mirë, projektin e pam edhe pam që është punu me mund, sigurisht edhe ka shot për një periudhë të disa e keni arritë edhe finalen, sa keni pas vështirësi, apo e keni pas makollaj? Jo, nuk ishte edhe aq e vështirë. Dy ditë kanë zgjatë xhirimet, do të thotë një ditë e kemi bërë xhirimin unë edhe me bendin tim, me orkestrën tim, akord. Pastaj ditën tjetër ka xhiruar edhe ajo vajza, edhe kështu pastaj i kanë bashku, kuptohet, ata kanë pas bukur shumë punën montazh, mirë po. Pa. Unë kam qenë i lirë. Kush është kështu të, nëse kisha shumë me qujt, më e papërgjeshme i bendit që keni pas në ashtë probleme të sakonisht keni? Për fat, ashtu gjatë darsmave kuptohet, sepse gjdo natë është lodhje madhe dhe qarë po vanu dikush nuk është e pa mundë shumë i mirë, po zakonisht kështu kur t'jemi më të lirë, është jemi gjithë sakt dhe respektojmë punën gjithmonë. Në këtë periudhë prita prejti një balad, erdhe me një balad, po sigurisht jem festat fund vitit dhe na duhet diçka ritëm. Do të paraqitesh me baladën apo do të sjellësh diçka ritëm? Jo, për këngë të rejtë do të paraqitem vetëm me këtë balad, mirë po kemi bërë edhe shumë incizime, sidomos në Radio Televizionin 21, për vitin e ri, do të thotë me këngë gjalla, me këngë dasma, popullore, si gjithmonë që është, që e kemi adet. Ku flanë ma shumë ti si një muzikant, të këtu baladat apo të këtë popullore, ku një është ma rahat? Të dyjat e kanë rëndësinë e vetë, kuptohet e du muzikën popullore dhe normal që ndina ma rahat muzikën popullore, mirë po edhe këto baladat nuk janë ashtu të baladë rafsh, fix. E kanë edhe lezetin e vetë. E kanë lezetin e vetë, kanë edhe nuancat popullorës edhe ato. Unë e di sigurisht keni me vazhdu me gjerimet shumë të atë që kemi edhe në televizionin tonë, po edhe në përgjithësi, festat të fund vitit, si edhe në risi treja, kong treja dhe bashkëpunimet shumë të apseu. Kime pas në e bashkëpunim? Po shpresoj që po. Në në bisedim kështë? Jam veç të mënu vetë, nuk kom bisedu ma së këndala. Mirë, kënë ja vlej me falenderu ma shumë të për videoklipin edhe për gjithë shka për projektin e fundit. Kush e meritan atë mundin matë madhë? Mundin matë madhë, mundë thëmë që gjithë nga pak mirë, po Ardian Kastrati ka bërë një mund mjaftë madhë, është një këngë komponuar shumë e bukur, edhe orkestrim perfect që mujë më thonë. Ja ka rritë ato është dhe shakum dashtë, shakum kërku. Sigurisht, bashkëpunëtorës gjithmonë ja vlenë mu falenderu edhe me u përkëra, ashtu si shpërkëra është të në projekte të shumëta edhe në punën të nësi këngëtarë. Po, në këto momente në të kisha uru suksese, të më të tjeshme edhe tash shumë gjirime, ke nevojnë ashtë ta pak përpushim mas zhëtë kësaj periudhe. Falenderit edhe juve, falenderit gjithë stafit juve, një kafe me labin, une gjithmonë lina si në shpitime, sarë kam dishka me promovu, është shumë e letë për mua dhe ju jam falënderu gjithmonë. Falënderu dhe për qokoladat nga ke pështu, për të regaj drejtë se unë e fillova mund të pak edhe që gribi në galodhe, po kem nevoj më ushqy ma shumë. Forcë. Për më këfjell ma shumë. Falënderu shumë, për gjithë shka, të urej sukseset dhe gjithat mirat. Edhe juve gjithat.